Jemi rikthyer në studio, të dashur miq. Jemi në transmetim live dhe në këtë pjesë të dytë do të sjellim një histori nga qyteti Durrësit. Me mua në studio do të jetë një vajzë në kërkim të babait të saj. Këtë histori e kemi trajtuar gjatë në këtë studio, do rikthehemi sërish në mbrëmjen e sotme, por njihuni me materialin dhe rikthehemi sërish në studio. Lutfi Mara, lindur në Durrës dhe me vendbanim në fshatin Shenavlash, humbi gjurmët pasditen e 10 majit të vitit 1999. Doli nga shtëpia atë pasdite me një motor të vogël tip Piaxho, duke ju thënë familjarëve se do të takohej me një shok në Sukth, në vendin e quajtur Shëna Premte. Familjarët e mbajnë mend mirë atë çast kur 57 vjeçari doli nga banesa. Mamin e ka treguar që ishin takuar në treg aty ku shiste motorat, dhe më thënë bënd të ndrim pjesësh, kështu gjërash. Në tregun e kuj qytetit, të Durrësit? Të Durrësit, po. Më përpara ka qenë te palati sportit, po. Në Durrës. Tregu? Tregu ku shiste motorat, dhe më thënë blend të motorat, i bënd të cari parimin sa gjëra dhe i shiste. Po edhe pjesë kishte për motorat ndryshëm. Edhe vjen zotëria atje, si që në është thënë, dhe më thënë nga historia që janë takuar një 2-3 herë në base aty edhe i ka marrë sa pjesë edhe i ka thënë, nuk kam lek tani me vete, pa hajtë të shpia edhe t'i jap aty. Edhe e ka ditë shumë mirë, dhe më thënë, që në këtë ditë, në këtë datë do shkoj atje. E kanë lënë takimin ditën e kanë lënë pas ditën datë, në 5 që takoshim bashkë dhe lekët që ai kishte babai tim do ja kthente. Do ja kthente pa të ditë. Në momentin që ai niset drejt shtëpisë të tij në Shëna Premte, pra ai nuk u kthye më atë natë në shtëpi. Ne pritëm deri von, po asgjë që nga e ditë. Mbas 2 ditësh është bërë denoncimi në policinë e Durrësit. Po. Edhe zotëria është mbarë në pyetje po atje. Mund ta themi emrin e këtij zotërie? Po, zotëria quhet Pashk Sadiku. Vazhdon të jetojë në këtë zonë? Tani nuk e dim se ne kemi, domethënë vite që nuk jetojmë më në Shenavlash. Në Shenavlash, domethënë ku kemi jetuar më parë, po nga Shenavlashi drejt Katundit Sukth nuk është më larg se 10 minuta me makinë. Është një zonë domethënë që është shumë afër, po, shumë afër, jo shumë larg domethënë. Po, kjo t'i jep përshtypje. Edhe ne na lind më shumë dyshime këtu. Çfarë njoh dhe përpara? Në zonën e Sukthit ne kemi shumë kushërinj, domethënë tonët edhe kam përshtypjen se dikush di diçka, ka parë diçka ose ka dëgjuar diçka. Por sa do që ne kemi insistuar dhe me thënë të kushurin, të kushurin, po? Qoftë të afërmi, të familjarët. Asgjë nuk në kanë thënë dheri tani. Në kanë të reguar asgjë. Motori u gjetë? Jo, nuk është gjetë asgjë. Asgjë? Asgjë nuk është gjetur. Në dijenin e familjarëve ai nuk ka patur para me vete, as mjet identifikimi, gjithçka e kishte lënë në shtëpi. Besoj vërtet se babai im nuk është nisur për të ikur diku tjetër, përveç se për të takuar atë shokun, pasi ai nuk kishte as mjet identifikimi me vete, as gjë, as para, as gjë s'kishte me vete. Kështu që nëse do kishte pas diçka tjetër apo diçka që nuk na e ka thënë neve si familje, prap nuk e besoj se do kishte marrë sendet personale. Po, do kishte marrë gjërat personale me vete. Pastaj duke marrë parasysh që në atë kohë atëre ne kemi edhe dyshimet tona në sensin që ka qenë një rrëmuj me vërtet atëre sepse kosovarët kanë qenë këtu. Ka qenë viti 1999, po, ka qenë shumë rrëmuj, po prapë se prapë nuk besoj se ka marrë rrugë, se mos ndoshta një person në familje duhet ta kishte kuptu. Në atë kohë Lutfiu tregtonte motora dhe pjesë të ndryshme motorike. Pashk Sadiku nga Kosova ishte personi që do të takonte atë pasdite Lutfiu, pasi kishte pak kohë që kishte lidhur tregtia që bënin lidhur me shitblerjen e motorave. Në dijenin e familjarëve Lutfiu do të takohej me Pashkun, pasi ky i fundit i kishte afro 40.000 lekë të vjetra borxh. 2 ditë më pas, familjarët bëjnë denoncimin në policinë e Durrësit, pasi Lutfiu nuk u kthye më. Pista tek e cila dyshuan që në fillim familjarët ishte tek shoku i tij, ku ai ishte nisur për ta takuar. Pas marrjes në pyetje nga policia, Pashk Sadiku deklaroi se nuk e ka takuar atë ditë 57 vjeçarin, edhe pse kishin lënë bashkë takimin, edhe se e kishte pritur gjatë. Kemi shumë pikpyetje. Por pikpyetja më e madhe gjëja që dëshirojmë më shumë, që duam më shumë është që ai të jetojë. Kjo është kryesoria për ne. Qoftë ai jeton, urojmë që ai të jetë gjallë dhe të jetojë. Nëse na ngjon sot, jo vetëm ai, kushdo qoftë, lutem shumë që na telefonojë dhe na japi një informacion. Nuk e di se çfarë mund të ketë ndodhur për gjithë këto vite. Ne as nuk e gjykojmë absolutisht fare. As nuk kërkojmë asgjë nga ai, vetëm gjë që kërkojmë është që thjesht përballim njëherë, të bindemi që ai jeton, e jeton apo jo, ta shikojmë. Që ne ta takojmë, të jeton. Mos na arrij vetëm koka mbrapa, si na kanë 20 vite. Se është shumë e vështirë. Që nga ai moment nuk dihet asgjë për fatin e 57 vjeçarit,
i cili në atë kohë ishte 37 vjeç. Çdo ditë më shumë që kalon aq më shumë. Ndje mungesën. Do të thotë kur je fëmijë ke nevojë për një përkrahje, një mbështetje tjetër, por ama kur rritesh qërat bëhen shumë të vështira. Vetëm një person që kemi pasur në krah ka qenë vetëm mami. Nëna juaj. Po, mami ka bërë shumë sakrifica për ne. Ja, jo, është mundu me në qita mënyrat që ne të kemi atë sa ma afer, tjetë sa ma afer ne është bëjë dhe gjopër ne. Ka bërë roli dhe të nënës dhe të babait. A i nuk u kthye më në familje, pavarësisht kërkimeve të vazhdueshme që kanë mundur të bëjnë familjarët për babain e tre fëmijëve. Jemi rikthyer në studio dashur miq, me mua është Emiliana Mara, vajza e Lutfi Mara. Pse duke marr parasysh që në atë kohë atëre ne kemi edhe dyshimet tona në sens. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Ishin duke dëgjuar insertin. Një problem patëm me insertin, por jeni ju për të marrë fyer historinë e babait tuaj. Aktualisht i bie jetë 57 vjeç, ka qenë vetëm 37 vjeç kur humbi zhollë kontakti me ju. Ke qenë shumë e vogël Emiliana, 6 vjeç. Por historinë e keni mësuar nga nëna juaj dhe do marrë feni. Por më lejo të prezantoj dhe psikologen, i shtuar studios tonë, Klorinda Serani. Mi mbrëma, Klorinda. Do e dëgjoni intervistën që do realizoj me vajzën e këtij të humbri, Lutfi Mara, dhe më pas do jepni dhe ju komentin tuaj. Po, patjetër. Falenderoj. E nisim bashkë me datën 10 maj të vitit 1999. Ishte ditë e hënë. Ku baba im niset nga shtëpia për të shkuar drejt katundit cuk në fshatin Shenavlash. Për të takuar një mik, një shok që kishte takuar në rrethanat në kushtet e punës, ku ai punonte. Siç na është treguar nga historia, sepse ne kemi qenë shumë të vegjël në atë kohë. Unë kam qenë vetëm 6 vjeç, edhe di që zotëria i kishte patur 40.000 lekë të vjetra. Borxh shumë parash, borxh babait tim për t'ia kthyer. Edhe nga ishte ditë e hënë, datë 10 maj të vitit 1999, ora 5 mbasdite. Kur ai del nga shtëpia. Kur ai del nga shtëpia dhe adresa e vet në që do shkonte ishte te ky person, që quhet Pashk Sadiku. Dhe jeton në zonën Shenavlash të Sukthit. Më pas një shqiptar nga Kosova. Një shqiptar nga Kosova. Këtë detaj, po. Më pas nuk u kthyem më fare në shtëpi, nuk kemi marrë vesh absolutisht asgjë. As në atë zonë të Sukthit kemi shumë njerëz të afërm familjar. Kemi pastaj edhe zona është plot e banuar, dikur do ketë parë diçka apo din diçka, qoftë edhe nga familjarët, nga të afërm, nga kushdo. Edhe neve nuk na shton absolutisht asgjë. Sa të që kemi insistuar që dim diçka në lidhje me fatin e babait tim, absolutisht asgjë nuk dim. Një rrugë e banuar. Një rrugë e banuar, pastaj në atë periudhë ishte pak kohë e rrëmueshme në fakt, po? Sepse kishin ardhur kosovarë dhe jetonin këtej. Ishte viti 1999. Lufta që ndodhi në Kosovë, dhe një pjesë e mirë e shqiptarëve nga Kosova erdhën për të kërkuar strehë pikërisht në Shqipëri. Edhe në zonën ku ju jetonit erdhën shqiptarë nga Kosova. Po, por prap, besoj dikush do ketë parë diçka, apo di diçka. Ne kishim plot të afërm, plot njerëz në atë zonë edhe nuk e kuptoj, do më thënë... Që askush nuk e pa. Që askush nuk e pa. Dhe as nuk e besoj këtë fakt, që dikush mos ketë parë asgjë. Pavarësisht se tek ne nuk ardhë asnjë lloj informacioni, flas për familjen time. Nga unë mami, motra dhe vllai. Pasi baba juaj doli nga shtëpia dhe nuk u kthye më. Po, mbas 2 ditësh Odeta është bërë denoncimin në policinë e Durrësit, ku edhe zotëria Pashk Sadiku është marrë në pyetje nga policia dhe ka deklaruar që unë Lutfi Marën e kam pritur atë ditë, por nuk ka ardhur tek unë. Pra, dhe ai në farë mënyrë e pohon që e kishin lënë takimin. Po, e pohoj, domethënë që e ka lënë takim, por nuk ka ardhur tek unë. Kjo është një gjë që të bën dyshosh. Mbesoj unë. Sepse ai atje është nisur, një adresë e ka lënë, edhe zotria e ka pohuar që ka ardhur, që e kam pritur, më fal, edhe nuk ka ardhur tek unë. Kështu dyshimi im vetëm është kjo pistë. Pastaj nuk e dim vërtetën nëse vërtet ka shkuar apo jo, por që prap unë të dyshoj. Që ai mund të ketë shkuar. Që ai mund të ketë shkuar. Dhe çfarë ka ndodhur? Edhe zotria mund të ditë vërtetën. Se çka ka ndodhur nuk e di. Ma përshkuani fizikun e babait, edhe pse dy foto realisht ne kemi në dispozicion, foto të cilat regjia po jep vazhdimisht,
babai im ishte pak trupi mbushur. 1.75 mund të ketë qenë gjatë, ishte syti kishte ngjyrë jeshil, ishte bjond. Se di që mund të them tjetër. Regjia leta japi pasaportën televizive. Të dashur miq, jemi në kërkim të Lutfi Marës, kërkojmë ndihmën tuaj. Nëse e njihni këtë person, keni informacion, dini të vërtetën, jeni të lutur të lidheni me emisionin Pa Gjurm. Ai ka qenë 37 vjeç kur doli nga shtëpia në 10 maj të vitit 1999 dhe nuk u kthye më kurr. Tregojnë familjes vakonte një mikun e tij, një shqiptar nga Kosova me emrin Pashk Sadiku, ku do të merrte disa para dhe nuk u kthye më në shtëpi. Nuk dihet asgjë për fatin e tij. Nga Shenavlash i Durrësit humbi zhollëi kontakti. Kjo është fotoja e Lutfi Marës, i bie të jetë 57 vjeç. Ka kaluar plot 20 vite. Në maj të këtij viti u mbushën 20 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Kërkojmë ndihmë të dashur miq, nëse e njihni, e dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, jeni të lutur të kontaktoni qoftë dhe anonim me emisionin Pa Gjurm. Emiliana ka kaluar plot 20 vite. Pa. Edhe për neve është një mister që na mundon çdo ditë më shumë. 20 vite janë shumë, nuk janë pak. Në këto 20 vite qoftë dhe në kuadrin e thashë themeve, asnjë informacion nuk kanë mbërritur në familjen tuaj. Kanë mbërritur disa informacione që jepin pista si për në Fier dhe për në Greqi më shumë. Por gjë që s'është bërë e ditur akoma nëse janë të vërteta apo jo, kupton? Nuk janë verifikuar. Nuk janë verifikuar, domethënë nëse janë të vërteta. Thjesht fjalë. Dhe asgjë më shumë. Asgjë më shumë. Marrëdhëniet me njerëzit e babait i keni të mira, besoj. Mund të them vetëm që çdo kush domethënë është shtëpi vet. Ne për çdo gjë deta ja kemi dalë vetëm një jetë. Së bashku me nënën. Patjetër. Dhe kuptoj, ju ka munguar figura e babait. Jo vetëm ty, por dhe motrës tjetër, vllajt. Shumë, sepse pavarësisht çfarë përpjekjeve që kemi kaluar një jetë, çdo që nuk na ka shtrir dorën askush, për të gjëja kemi dalë vetëm, edhe kështu që vendin e prindërit nuk e zë vend fundot asnjë. Thjesht lutem sonte që kudo që se baba im jeton diku, edhe vërtet më shikon, i lutem që të bëj një telefonat sonte këtu live në studio, pse jo, ti të dëgjoj pak të zërin. I thonë 20 vite, jo pak. Çdo që të ketë ndodhur, nuk e gjykoj absolutisht fare, dera e shtëpisë tonë gjithmonë e hapur. Dhe kuptoj. Dhe nëse ka nisur një jetë së re, çdo që odita unë kur kam ardhur këtu i kam marr para së gjitha, edhe më të keqen e mundshme. Çdo që të ketë ndodhur, të ketë nisur një jetë re, kudo që të ketë jetuar apo si do që ti kënë ardhë rrethanat e jetës se duhet di nëse jeton apo jo, kjo më interesan. Nuk do ndërmi absolutisht, e kur të këtë njësë një jetë të rejë, nuk do ndërmi absolutisht asë kush një jetën e ti. Unë të jeshtë kërkoj babajnë tim, ditë vërtetën, mos në ngellit edhe neve pengë për gjithë jetën. Si në ka ngellur ko kam brapa për 20 vite. Një plagë që duke së kur zdo mbyllet kur? Është shumë e vërtet. Duket sikur shtohet çdo ditë më shumë, jo të mbyllet. Ndaj jam këtu sot. I pikthirrë të gjithëve, kush di diçka, le ta thot. Sado e pak, për ne do të thot shumë. Dhe unë të premtoj që vazhdimisht do ta nxjerrim pasaportën e babait tuaj, nëse do kemi informacione me patjetër do t'ju ftojmë në studio, por në këtë moment i bëj thirrje këtij shqiptari nga Kosova me emrin Pashk Sadiku, i cili ka lënë një takim me Lutfi Marën në vitin e largët, 1999, pra përpara 20 viteve, nëse është duke na ndjekur në këto momente të lidhet me emisionin Pa Gjurm. Pasi duam të dëgjojmë dhe versionin e tij dhe pse në atë kohë është bërë një denoncim në policinë e Durrësit dhe ai është paraqitur dhe ka dhënë versionin e tij dhe ka treguar që kishte lënë takim, por nuk ishin takuar. Po, ka deklaruar që unë e kam pritur atë ditë, por nuk ka ardhur tek unë. Uroj dhe shpresoj që Pashk Sadiku të na ndjeki dhe të na marri në telefon.
Klorinda, e dëgjuat këtë histori, një histori e trisht. Po, deta. Një 6 vjeçare që e ka humbur babain dhe sot është në moshë madhore, është 26 vjeç, është rritur pa figurën e tij, pa figurën e babait. Siç e dim, figura e babait është tepër e rëndësishme në familje, shtylla e familjes, si në mbështetje emocionale, por dhe në mbështetje ekonomike. Vajzat, dy vajzat e djali kanë qenë në një moshë tepër të vogël ku ka humbur jati dhe tani janë tepër për të kuptuar dhe për të vendosur pika mbi i dhe për të bërë dyshime ose për të bërë dhe kërkime, siç kemi dhe vajzën e ardhur në studion e sotme. Por janë dhe shumë emocione që na bëjnë domethënë të futemi më tepër për një pikpyetje të madhe se çfarë i ka ndodhur zotërisë në ato vite. Janë emocione që shtohen siç ta vajza, malli që shtohet dita ditës, pikpyetje që shtohen dita ditës dhe nuk është se zhduken me kohën, por rriten se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, duke vënë në duke që ka qenë ora 5 mbrëmjes si shprehu goca, një orë që dhe një ditë që kalojnë dhe vinë shumë njerëz, kthehen nga puna, por kemi dhe ardhjen e shtetave kosovare në atë kohë, domethënë është me pikpyetje duke ditur që gjithë ato lëvizje se çfarë ka ndodhur dhe nuk dim asnjë gjë. Kush e ka parë, kur ka kaluar në rrugë, por është dhe një diçka që më bëri përshtypje që zotëria që do shkonte për të marrë lek, 40.000 lek me sa kuptova. Po, të vjetra, po. Po duhet të ditur dhe se si ai e menaxhonte një situatë, babai vajzës, se si ishte në një në konflikte se si ka kaluar në një bisedë, një bisedë gjatë nxehtësie. Domethënë duhet marr parasysh shumë gjëra që të zbardhë dhe ideja se si ka kaluar ajo bisedë, ose ka shkuar aty ose nuk ka shkuar. Po duke marr dhe idenë që mund të ketë shkuar dhe si ka kaluar biseda me zotrin që ai thotë që nuk ka ardhur e kanë pritur. Klorinda, unë nuk e di çfarë do të thotë të zgjohesh dhe të flesh me të njëjtën pyetje. Çfarë ka ndodhur me babain tim? Është mang çdo ditë dhe është mang që nuk shtohet. Është mang që rritet me idenë që un kam një baba, është babai që ku është, me kë është dhe ideja që më është diku dhe un nuk e kam pranë është akoma më e madhe për dy vajzat, për marrëdhënien e tyre që kanë kaluar sepse ato kanë thënë që siç e dëgjuam dhe tek inserti që marrëdhënia ka qenë shumë e mirë dhe përkushtimi ndaj familjes ishte shumë e madhe. Dhimbja është akoma më e madhe për një prind që është i kujdesur gjithmonë ndaj familjes dhe sidomos për një nën që merr përsi për të gjitha sakrificat, të gjitha përkushtimin për të rritur tre fëmijë, në sidomos në atë moshë që ata ishim në 20 vite më përpara. Klorinda, unë të falenderoj për komentin tuaj, urime dhe për librin tënd më të fundit, që tashmë gjendet kudo në pikat e shitjeve këtu në Tiranë, një libër që do i shërbej të gjithave nënave, sidomos atyre nënave që kanë probleme me fëmijët e tyre. Faleminderit. Falenderoj për atë libër. Faleminderit juve, shumë faleminderit. Emiliana. Po, ndeta. E ke dhe ti një mesazh zakonisht në fund të programit të gjithë personazheve ju kërkoj një mesazh, një mesazh që i drejtohen publikut, do i drejtohesh babait. Po, deta, unë i drejtohem vetëm babait tim, se për atë kam ardhur sot këtu. Edhe i them që nëse vërtet jeton diku, të lutem mos hezito, po bëj një telefonat pak të dëgjojm zërin. Që të bindemi vërtet që jeton diku. Dhe jeta e tij nëse ka një jetë tjetër le të vazhdojë sido që ti. Në fakt, na mbriti një informacion që unë ta kam konfirmuar, ku ke qenë edhe pranë zyrave, një informacion që dyshoi se mund të ndodhej në Kosovë, u arrit të gjenin fotot e këtij personi, por që nuk kishte lidhje me babain tuaj. Në fillim u guzuam, pasi menduam që kishte miqësi me shqiptar nga Kosova, flitesh për vitin 1999, ku shumë shqiptar nga Kosova kishin ardhur në Shqipëri, mund të kishin nisur një miqësi dhe mund të kishte ishte larguar drejt Kosovës, por nuk ishte babai juaj. Bësh fjalë për një tjetër shqiptar nga zona e Burrelit që ai kishte humbur kontaktet me familjen. Është vërtet, unë i kam parë ato fotos. Ti kemi vënë në dispozicion dhe edhe nuk kishin ngjashmëri fare me babain tim. Dhe është e vërtet. Unë uroj dhe shpresoj që në sot, në ditët në vijim, të kemi informacione. Unë ta kam premtuar dhe vazhdoj, ta premtoj dhe sot live që pasaportën e babait tuaj do e nxjerrin vazhdimisht me shpresën që mund ta zbardhin këtë të vërtetë, sepse kanë kaluar shumë vite, 20 vite nuk janë pak. Por në ditët në vijim, së bashku të dyja do shkojmë në zyrën e avokatit Eduard Mullaraj për të folur dhe për anën ligjore se si mund të vazhdojmë kërkimet dhe procedurat që mund të ndiqni ju. Shumë faleminderit. Të falenderoj. Edhe unë të falenderoj nga zemra, Emiliana. Faleminderit. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë do të takohemi nesër, deri atëherë natën e mirë.